Përshëndetje, ja ku jemi sërish në një video tjetër, më kishte marrë shumë malli për challenge, kështu që i ka ardhur radha një challenge-i, ndërkohë që dëgjoj edhe këto gjethe që jam duke shkelur, është një vjeshtë shumë e bukur. Dua t'ju them që tema për ditën e sotme është që unë do të haj gjithë ditën ushqime të ngrira. Por si do të funksionoj? Thjesht do jenë ushqime të gatshme, për shembull akullore ose çdo ushqim tjetër që është i ngrirë, jo që unë duhet ta fut frigorifer dhe të ngri, por që të jetë gati i ngrirë. Mund të jenë pica të ngrira, mund të jetë gjithçka tjetër, s'po zbuloj më shumë. Tani mos e zgjas më shumë, po ju marr me vete në qendër të kryeqytetit, këtu në Bern, pra në kryeqytetin e Zvicrës, dhe aty do të gjejmë diçka për mëngjes. Do shkojmë në supermarket këtë njërë ta përzjedhim, pasa do të regoj pak nga qëndra aty, për si filim, shkoj marim trenin, do ju marrë me vete edhe në tren, qëndroni këtu. Tani do blem një bilet për trenin, për të shkuar në qëndër dhe më pas do ju them sa kushton. Bileta kushton 4.60, pra 4.60 €, afër 5 €, për 5 minuta që do shkojnë në qëndër, 5 minuta është rruga. Ja, pra në qovë se ne do nisemi në 11.35, në 11.20 jemi në qëndër, pra ju thash që është vetëm 5 minuta kjo rrugë. Tani po suaj se arritëm, fix 5 minuta dhe jemi në qëndër. Ky është dhe stacioni i trenave këtu në Zvicër, pra Banofi. Unë tani do ikë në supermarket, po thjesht doja t'ja u tregoja pak, kështu është, dhe ikim. Sot përveç challenge, doja t'ju tregoja pak edhe nga jeta këtu në Zvicër, si funksionojnë trenat, si janë stacionat e trenave. Nëse ju pëlqen që video t'i bëj kështu, kur ju tregoj edhe pak fare nga jeta ime, më komentoni. Shikoni sa cute janë këta arusha, ndërkoj që po ecë këtu, po i shikoj. Është mësuesja dhe nxënësit këtu. Sa të lezeqë. Tani gati se jam shumë e uritur, shkoj marim diçka dhe ham këtu jashtë. Dhe ja sa yra pas të frigoriferin vetëm e të ngrira, këto janë gështenja të ngrira, por janë shumë të shtrinjta, janë 7 € afër. Dhe mendoj që nuk besoj se do t'i marr. Gjithashtu kemi dhe akullore. Akulloria është 10 € e pak, po gjithsesi kjo është shumë e madhe për mua, është akullore me paketim familjar. Shikoni sa cute këto zbukurimet, me qënë se jemi dhe në kohën e Halloween i tani, duke në shumë bukur. Jam në kërkim të produkteve të ngrira dhe po kërkoj frigoriferet që të gjejë diçka. Ja ku kemi patate të ngrira, pizza të ngrira, unë do blej që të kemi për drek dhe për dark, por zotja u tregoj që tani, por do t'ja u tregoj kur të mbërim në shpi. Tani do t'ju tregoj vetëm e gjejëzin. Kemi perime të ngrira, kemi kotoleta pule që janë kështu të ngrira. Tani që po bëj sfidën, në fakt merri dhe një ide tjetër, duke parë ushqimet, mendova të bëj dhe një challenge tjetër me ushqime pika pika pika. Gjejeni ju me çfarë ushqime ka menduar të bëj një sfidë tjetër? Më komentoni dhe kush e gjen, unë do ta përshëndes në videon kur të bëj atë video pra me atë temë. Kështu që lini komentet tuaja se për çfarë video më shkoi mendja tani. Tani jam në një frigorifer super gjigant që ka vetëm akullore dhe ëmbëlsira të ngrira, kështu që ja vlen të zgjedhim një bashk, shohim çfarë të marr. Gjithmonë kam tendencën të zgjedh gjëra ose produkte që si kam provuar ndonjëherë dhe kjo këtu nuk e di çfarë është, po më bën shumë përshtypje. Është akullore, por nuk kam provuar ndonjëherë, është si ato kosët e fëmijëve. Nuk e di, mbase do ta marr, po se di si do hahet pastaj. Të shohim. Çmimi i kësaj besoj që është 2 €, kushto ka dhe pak, kështu që ja vlen. Faktikisht kjo që nga For Kids për fëmijë. Po gjithsesi mua më pëlqejnë shumë këto produktet e fëmijëve, kështu që edhe mund ta marr. Më duket sikur gjithçka që është për fëmijët, ushqimet, shampo, sapunët, gjithçka është më e shëndetshme dhe më cilësore, sepse normalisht fëmijët janë një qenie që duan shumë kujdes dhe unë treguaj mësuar dhe gjithmonë përdor gjëra për fëmijë. Tani po shikoj e për drekën dhe për darkën, pas ka kaneloni, pas ka lasagna, të shohim çfarë do përzjes. Kemi fruta pylli të ngrira, gjithashtu manafera, ka lloje soj, lulushtrydhje, kumbulla. Mbase do marr diçka nga këto ta ham si snacks nga mbasdita, të shohim. Sot e meritoj ta dhe ëmbëlsira, nuk do ha shumë, për shembull nëse do ha këtë do ha gjysmën, sepse e meritoj pas një regjimi që unë vazhdoj ta mbaj, po një herë në javë unë ha dhe diçka që mbase së shumë e shëndetshme, sepse jemi njerëz, na shkon mendja, kështu që sot e kam fest edhe do ha çfarë të dua.
Tani shkojmë të paguajmë ushqimet e ngrira që përzgjodha për ditën e sotme dhe duat ju them që Essence është një nga brendet që ka super produkte të lira dhe të mira, kështu që doja u sugjeroja unë Instagramin tim dhe në TikTokun tim, sugjeroj gjithmonë produktet që më pëlqejnë, kështu që shkoni, më ndiqni dhe aty që të shikoni sugjerimet e mia për produktet më të mira që janë nga kjo firmë. Dhe ja ku jam, fix në qendër, unë do t'ju tregoj pak edhe pamjet këtu dhe një nga hotelet më të shtrenjtë që është këtu në Zvicër, pra ndodhet këtu në qendër të Bernës, dhe gjithashtu dua t'ju them që zgjodha këtë akulloren që ta hap për mëngjes, një ushqim fëmijësh që pse jo, është dhe i ngrirë, i përshtatet sfidës, s'më ke lejë gjë tjetër veçse ta hap këtë akulloren dhe t'ju tregoj pak nga pamjet këtu në qendër. E hapim. Unë këtu jam në një balkon, edhe e shikoj çdo gjë që këtu lart, ja mund t'ja u tregoj. Ky është balkoni. Është ky hoteli Schweizerhof, është një nga hotelet më të shtrenjtë këtu, kështu që keni nderin ta shikoni live këtu nga unë. Dhe tani provojmë akulloren e fëmijëve. Pas ka shkrir pak dhe ka një super super shije me vanilje. Duket shumë e shijshme, do ta marr sërish dhe nuk ka shumë në fakt. 50 gram ka, kështu që është tamam për mua dhe që jam e regjim, që një herë në javë tash 50 gram akullore, nuk ka ndonjë gjë. Më duket shumë e shijshme. Unë po vazhdoj të konsumoj mëngjesin në këtë pamje e mrekullueshme të qendrës, ndërkohë ju qëndroni këtu sepse nëse nuk do ju tregoj pak më shumë nga qendra, do ju tregoj pastaj drekën dhe darkën se çfarë do përgatis. Po e hedh dhe nota për këtë është 10 nga 10, super. Ja ku jemi, tani do t'ju tregoj pak se çfarë ushqime të ngrira kam përzgjedhur për të konsumuar sot, pra t'i gatuajmë. Kështu që nisim. Këto në fakt nuk gatuajnë, janë këto frutat e pyllit. Janë të ngrira dhe do t'i ham si snacks pak më vonë. Vazhdojmë, ka marrë këto kaneloni që janë me mish. T'i provojmë si do jenë. Ka marrë patate, të cila do thoja patate të skuqura. Ka marrë patate të ngrira, të cila do t'i skuqim. Ka marrë mini byrek. Unë këto i kam provuar dhe më përpara. Dua të them që gatimet që unë i bëj, zakonisht janë të freskëta, pra i bëj në moment, nuk është që blesh shpesh ushqimet të ngrira. Por ndonjëherë për të bërë kështu më shpejt ushqimin, i marrim. Por shumë rallë. Dhe gjithashtu janë këto mozzarella sticks, që nuk e dim pa se do t'i kombinoj me pallatet të skuqura, nuk e di si do t'i kombinoj, por do shohim tani çfarë do gatuajmë për drekë, do t'ja u tregoj ndërkohë që do t'i put në furrë ose do t'i gatuaj, varet se si gatuhen. Dhe pastaj do kthehemi këtu që t'i provojmë dhe t'i japim dhe një notë. Tani është koha që si snacks unë të provoj këto frutat e ngrira, janë fruta pylli. Dhe do t'ja u tregoj dhe ju. Tu kemi një lulështryze me një, që është kjo qërshi, se ti qërë është. Shumë eftot, po, shumë e mirë. Janë dhe pak të sarta, këtu kemi dhe boronica. Okej, të marrë u, pas kemi dhe një monafer super të madhe, shikojeni. Ka që dole për momentin se janë aqë të ftohta sa dhe më bëjnë krykët. Këto si boronice ishin më të ëmbla, se sa e që prova pak më parë që se di qarë ishte, nuk e di qarë ishte, ishte shumë e thartë. Tani do provojmë edhe këtë manaferën. Manafera shumë e thartë, edhe si shumë pashije. Të shojmë këtë lulështrydhen. Lulushtrydhja pak më mirë. Okej, këto janë të shëndetshme, kanë shumë vitamina dhe bën shumë mirë edhe për organizmin, kështu që bëra mirë që i provova dhe nota nga 10 do marri notën 7. 7 nga 10. Janë më të mira kur janë kështu të freskëta se sa të ngrira. Gjithsesi, unë këto i marrë që i bëjmë ndonjë smoothie që bëj tërshërën me qumësh ose me kos edhe dalin super. Por kështu, nuk shërin shumë. Shihemi pak më vonë.
Tani është momenti i drekës dhe do të pjek këto mini byreket, pra këto byrecqkat e vogla, dhe do të konsumoj për drekë. Tani thjesht do t'i hapim dhe do t'i futim në furrë. Atër tek paketimi, lexon që për 35 minuta do t'i futim në 200 gradë. Dhe dreka është gati, ja ku e kemi byreçkën, është pjekur shumë mirë, është ngrot, normalisht ka marrë edhe ujë, por që të quhet sfida tamam, kam hedhur akull. Pra, ujë me akull, byreçka ishte e ngrirë që e poqën, dhe s'na kele që tjetër vetëm se ta konsumoj doa shumë pak, vetëm një byreçkë, se nuk dua ta tepruaj dhe pastaj të shtojmë ato kilet që kemi hequr. Është super e shishme, nuk ka fare yndyrë, pasi e lëshovi të letra që poqa, kështu që më pëlqen shumë. Unë po vazhdoj të hak të byreçkën, ja dola me sukses në mëngjes, ja dola me sukses në atë snack, dhe tani me byreçkën për drekë. Darka do jetë pak më rënduar, do kemi pak më shumë gjëra, por të shohim se çfarë do vendos të gatuaj nga ato që kemi blerë. Tani është momenti i darkës, kështu që shkojmë bashkë në kuzhinë. Për darkë do të bëjmë kanelonit, që janë me mish, kishte edhe me spinaq, po unë preferova këto, dhe gjithashtu këto mozzarellat që janë sticks. Do t'i pjekim këto, po këto më duket për 8 minuta bëhen. Kanelonit duan më shumë, duan në 220 gradë 45 minuta, varet nga lloji i furrës që keni, kështu që po fusim kanelonit që të piqen, dhe më pas do fusim mozzarellat. Kanelonit janë me mish lope, ja mund t'ja u tregoj, sepse me mish deri mua nuk më pëlqejnë. Ja, pra ushqimi i ngrirë është kështu, është akull, mund të shikoni. Tani këtu si qash, në thjesht e futim të piqet. Kjo është darka ime, mund të shikoni pjatën që kemi kaneloni, kemi gjithashtu edhe këto siksat e mozzarellave. Për para se ta provoj, dua t'ju them që kisha bërë në YouTube një postim, ku ju pyesja se çfarë video mendoni që do jetë dhe askush nga ju nuk është përgjigjur me ushqime të ngrira, kështu që më vjen keq asnjë se ka gjetur, por unë do përshëndes dikën nga ju, do përshëndes një vajzë që kam takuar sot me emrin Miranda, të përshëndes. Faleminderit e dashur që më dhe aq shumë pozitivitet dhe faleminderit të gjithëve ju që më ndiqni dhe shpresoj që një ditë të gjithëve t'ju takoj kështu si shakova dhe sot një ndjekse time dhe kalova aq bukur. Shpresoj që kjo ditë jetë shumë afër dhe ne të takohemi të gjithë. Unë tani po vazhdoj ta provoj këtë kanelonin, më vjen sikur lazanjë. Në drekë më duket se nuk ja kam dhënë notën atyre byreçkave, dhe do t'i jap notën 9 nga 10, pra ishte shumë të mira, është 10 nga 10. Ka marrë edhe këtë ujin me akulla, sot vetëm ujë me akull, se kështu është sfida, edhe të provojmë këto mozzarella. Këto nga nxehtësia kanë shkrirë dhe duken shumë të mira. Mirë, por jo shumë shumë mirë, notën 8, por as keq nuk jam. Edhe pse unë jam njëri që nuk e ha shumë djathin, madje dua të them që kur kam qenë e vogël pothuajse nuk e kam mbrojtur fare djathin, tani kam nisur sikur e ha. Dhe mozzarella është që i kam ndonjë preferencë shumë të madhe, por as ndonjë gjë që nuk i ha nuk i kam. Domethënë aty edhe shija është e mirë. Unë do vazhdoj të ha darkën dhe dua t'ju them që nëse jeni deri në këtë pjesë të videos, do thotë që ju më doni shumë sepse keni ndenjur deri në fund të videos. Kështu që më komentoni një ushqim tuaj të preferuar që unë ta kuptoj se kush nga ju më ndjek mua deri në fund. Bashkë do të shihemi në videon e radhës. Paçi.